Si shërohet magjia apo mësyshi? Atëherë magjia dhe mësyshi shërohet duke iu lut vetëm Allahut të Lartësuar për shërim. Sepse Zoti i gjithësisë është ai që shëron. Allahu i Lartësuar thotë në Kur'an: "Wa idha maridtu fa huwa yashfin." Dhe kur unë sëmurem, ai më shëron. Besimtari, besimtarja, duhet ta dijë që kurthi i shejtanit është i dobët. Inne kejde shejtani kane daifa. Allahu i Lartësuar thotë në Kur'an, me të vërtetë, dinakëria e djallit është e dobët. Duhet që ne të kemi besim të madh tek Zoti i gjithësisë. Magjia mësyshi, pra është si puna e gripit, që kalon. Allahu i Lartësuar është Ai që na ruan. Zoti i gjithësisë është Ai që na mbron. Allahu i Lartësuar është Ai që na shëron. Me iu lut me sinqeritet Allahut të Lartësuar, me i lexu vetes vazhdimisht Kur'an, sepse Kur'ani është shërim. Lexoj vetes suren Fatiha vazhdimisht lexoje. Lexoje ajetin Kursi. Lexoj tre suret e fundit të Kur'anit dhe lute Allahun e Lartësuar se Zoti i gjithësisë është Ai që na shëron.